Jo, bo, që do të mi da pak rapsod që janë tamën rapsod, edhe mos mi përzi me ata këlloshar tjerë. Rapsod tash janë bo sa dush. Ata dalin për fare. Këno binin, bravo, ja kërset e sharrit shakin e then. Këno atë tjetërin, bravo, këno Dimal Bashën, ta këno, këno ato, veç ja gjunë 10 euro, këno çka dush. Unë s'jam asi e bocit. Unë veç lirimtar të vërtet edhe dëshmort. Unë s'knaj kësi farë telefon që është e kësi, zoti mos e bota me po kongë këqija po, veç të mira ja. Po tash jam metën ke, se tash me shku një tubim, unë, për shembull, ata e din që unë si kënaj ato kongë, si ja kënaj ata, i marrin tjerë. Do më thonë, unë veç ku ko me Hashimin muj me knu, se ku janë ta të përzim s'muj me knu heq. Nosht, kom hup, po nosht e të hadreqi. Se s'ja për ftyra për pare. Jo pa ta thonë ty në PDK-s, qitë nëm për deputet, ndashi vota sa të dëni, edhe jam i bindun, ma shumë se krejt kisha marrë vota. Po këta s'po dojnë, zërë po tutën për i binit, që kesh në gjëgjë me ta e po tutën. Ta u të që në kërë më dalë me folë, me mu kërë më dalë për i burgi, u të që në le mu me më nominu për deputet. E s'dashtën, s'po guxojnë, se pidin që i muj me vota, pasha zotën po. Po no, s'ka lidhje. Le të vazhdojnë me kullera, me qësi, e të një a ku ku në fund valla s'mujtëm me marrë shumë vota, po s'mo një vatë se do t'i pas gjinën e fort për me marrë vota shumë. Unë 30.000 vota t'i marrë, fik këllë vetën, si deputet me pas konkuru 30.000, a pak jena? Ta në parti tjera më kanë lutë që më shku ma asnjë, besoni. Hajde pasinur me neo, hajde pasinur me neo, se din që kam vota. Jo, po, si jo, s'moj, s'moj ma asnjë parti. Nëse nuk jam me PDK, nuk jam ma asnjë. Edhe s'pranoj. Jo që ka burra të mirë aty, po për hatër të Hashimit e të Kadris, s'moj. S'moj se s'përputhet kurqysh. Për hatër tyne që është të rri, e votoj PDK-n, edhe për hatër tyne deri në fund që është të kom me kon. E din sa shkresat i kom pasë, sa thirrjet e pej fonsave, pse për Bacinur, s'ke konkuru për deputet me Partinë Demokratike të Kosovës, këtë kishum votu. O, s'po dojnë në bac, me zësë një hinë aty në, s'po dojnë. Po tutën, si po i muj për që ata e kanë, edhe i muj pasha zotën. Pasha zotën, as ti deputet s'kish mujt me marrë vota ma shumë se unë. Edhe këtë rasna unë në kuvend, s'ka kili miri, ju e këni po, unë s'tutna, nër sy i tham, nëse unë mët, i tham nër sy, mëti, qaty, pas pare si jam, do të mi thonë që ashtu. Edhe pasha zotën s'mundet me vjedhë se me një herë ja qes. Kur do qoftë ai, po që ata këta e din. Po që ata së marrin mu nga veti. Dhe ky s'pranon, me vjedhë s'don, me vjedhë në shyti s'mujna, le. Po dojo, unë se kom fitu famën të vjedhë, po e kom fitu me kongë, e kom fitu me kontribut, edhe mu më dojnë njerëzit, ata që më dojnë, më dojnë për i me. Këta që së më dojnë, po s'dua së më dojnë, se s'jam fort blazë me ndoshta. Edhe type, edhe deputet, edhe pa rrugë kisha punu, 5 pare si jepi, se s'jam një varën për i buxhetit të Kosovës. Po veç me qitë pak senet në renatin, edhe me jau nalë turin do dove aty. Ma ma nalë mu mikrofonin, dikush aty, të folë. Jo, vallaj, s'ka shansë. Ka i mundet me nalë. Një vrejtje ka dytën herë mikrofonin në zuzë jashti. Pas pare si jep. Pse me nalë mikrofonin? E thëshin plesh, s'ka çka i vynë të likit haletit, dhe mek s'ka çka i vynë armat ligut, se e merr jashti në zuzë. Gjithë kanë thonë plesh që shty. Edhe s'ka çka i vynë të likit pushteti. E, Allah. Po nejse, hajtë, kaloni mirë, votoni Partinë Demokratike për hatër të Hashimit, Pilom që si hapi qojmë, kur të viqin të shpia, tani ta këqyrë. Kur del, Asha, Kadria vinë në shpi, ta shuhu. Kaloni mirë.